Ai quhet ndryshe kapiteni legjendar I kombëtarëve shqiptare, një epitet që ka fituar me dashuri, sakrificë dhe me angazhim të madh. Sukseset e tij profesionale janë të shumta, mjafton të përmenden disa nga skuadrat që ai ka luajtur: Olimpiku Marseilles, Galatasaray dhe Lazio. Besoj se e keni kuptuar për kë po flas. Po flas për Lori Kcanën. Ai vjen sot në My Living për të rrëfyer në një bisedë me mua disa nga detajet e jetës së tij, për stilin dhe pasionet, padyshim dhe për familje. Ne do të takojmë me Tring dhe do të shkojmë padyshim në studion ku ju e shihni çdo javë ku diskutohet padyshim për sportin. Hejani. Lorik, përshëndetje. Arion, si je? Mirë, vëlla. Ti? Mirë shumë. Faleminderit për kohën tënde, që je duke u bërë gati sepse do të shkosh tek Champions apo. Yes. Ndërkohë, përfitojmë nga rasti atë herë për ta nisur këtë takimin ton dhe për të diskutuar për të gjitha gjërat që kemi përgatitur për ty. Vazhdojmë? Gjitha ato që më ke me përgjigj. Absolutisht. Okay. Ndërkohë, Lorik, një pyetje shumë interesante, besoj se I ka lindë të gjithë dhe atyre që të kanë ndjekur, sepse ti je ndër lojtarët më popullor që ne kemi, ose më popullori, I cili ka luajtur me dhe kundra të gjithë më të mirëve. Por interesante për ne do të ishte të dinim kush është Loriku për te fushës së gjelbër. Është I njëjti person, është I njëjti karakter, me një kontekst të ndryshëm. Sa element mendon se I kishe në fushë, do të doje ti kishe pasur dhe në jetën jashtë fushës, ndërkohë që ato I ke humbur deri diku. Patjetër që duke qenë që futbolli ka këtë pjesën e deri diku këtë pjesën e betejës ose disa herë edhe të ndërhyrjes fizike ose të mënyrës se si ti shfaq energjinë tënde gjatë aktivitetit e vënë në dritë këtë pjesën e potencës. Por potenca mund të jetë diçka e brendshme. Dhe forca më e madhe e njeriu është potencën që e ka në mendje dhe në zemrën e tij. Ta vjet që takuar me nusët. Çfarë bëri Loriku apo bëri diçka nusja për të bërë për veten në fillim le të them? Po, në fakt edhe mënyra se si jam njoftur me nusën në një ambient, në një restoran dhe thjesht mundësinë për ta takuar ose për të pas mundësinë që të kaloj kohë me të, dhe I diku e krijova vetë. Në mënyrën direkte, bëra të mundur që ta ketë numrin tim telefonit, po thuj se isha 99.99% sigur që do më merga në telefon, sepse gjatë gjithë mbrëmje që ishim aty, ajo ishte në kraun tjetër të restoranit, dhe ishim duke, çdo herë që shikoj shahun, ajo shikoj ke mua. Ndodhi pas dy ditë që mori në më shkruajti dhe pastaj u lidhëm dhe kështu vazhdoi pastaj. Kishte në fillim e mendove që do të ishte nusja? Ka qenë prej fillimit një impakt I jashtëzakonshëm, një feeling I jashtëzakonshëm dhe shkëndija ama ndodhi në restoran. Në restoran patjetër. Në restoran dhe ishte pa fol fare. Tani do më tregosh si ishte përjetimi kur mori vesh një që ishte futbollist shumë I njohur dhe dy që ishin shqiptar. Pjesa futbolliste surprizua më shumë. U surprizua më shumë. Por gjithçka është bërë në mënyrë shumë të thjeshtë, absolutisht pa ndonjë gjë të mund të them të sikletshme. Ndërkohë të dashur miq, Loriku është djalë shumë spontan, unë kam përgatitur disa pyetje dhe ngacmuese për Lorikun, por do të konsumojmë pas pak. Shkojmë në studio. Champions? Ndërkohë që po të hy në shtëpi, edhe pse kam qenë I ftuar këtu tek ti. Ke qenë dhe vërtet është bërë si një farë lloj dhome e shtëpisë, një ambient të cilit ku diskutohet për futboll, e vërtet. Lorik, mund të pozicionohemi këtu dhe ta kemi ledin e bukur të Champions-it në sfond. Është shumë I bukur. Dhe vazhdojmë me pyetjet tona. Ne e dimë që futbollistët në përgjithësi mbahen sikur janë në disi Don Juan. Ti si ke qenë? Pikrisht ashtu, me një dë të madhe, me një jetë, edhe me një jetë të madhe. Kërkohë të thej që kishe shumë pasionet, cilat ishin këto pasionet të cilat besoj I ke marrë edhe me vete tani? Pa tjetër, është njërën nga pasionet cilin e kom vazhdimisht e kom djekur, është pasionet që kom për historinë. Ka mundësuar edhe gjithë aktivitetit tim, uthtimet, grumbullimet, më ka mundësuar që gjithë mund të ke mundësi për të lexuar material rreth historisë dhe sidomos historisë të vendit tonë. Kjo është një pasion që e kam trashëguar gjithmonë. Pasioni tjetër, pjesa e makinave. Është me vërtet stereotipi I djemve që kanë qef makinat e bukura, unë po për te makinat e bukura, ka përqyre që të mund sporti automobil. Ke praktikuar? Kom praktikuar, kam jem dalë disa herë në përpistat, kom marrë dhe disa herë leksione, kam hyp disa herë me pilotet dhe të formula nishit, dhe më thonë afer të, Jean Alesi. Wow!
Shpejtësia më e lartë që ke arritur në pistë? Nuk i kom dhënë vetë. Kam qenë në bord, ka qenë 330 sa km. Imagjinoj ka qenë një emocion jashtëzakonshëm. Lori, besoj kur ke qenë i ri ke pasur ti ato ëndrat e tua automobilistike, pra kishe një makinë të cilën e ëndërroje. A arritë ta realizoje? E a di të ta realizoje. Mund ta themi çfarë makine ishte? Porsche GT2RS. Po, pas ke pasur me të vërtetë emocione të bukura. Porsche GT2RS, unë jam një fan si madh i një Porsche-ist i vërtet. A ndryshuan dhe pasionet kur u njohe me shoqen tënde? Jo, këto pasionet kryesore nuk kanë ndryshuar. Të mbështeste ajo, kishte dëshirë që ti të vazhdoje të ishe i shpejt në makinë. Fillon njohësh me gruën, krijon familje, makinat sportive, shëndrohen në makinë më familjare. Gjithmonë pak sportive, po më familjare. Vetëm ndron mendjen, je më i kujdesshëm, nusja të vërtet ke kujdesim rruju, pa tjetër që mënyra jetesës ndikon në mënyrë të jashtëzakonshme kur ke një bashkëshorte, kur ke dhe familje. Plus e kom nusëm një karakter të fortë, më rëndësi është që personin që ke pranë të bën një njëri të kompletuar, të lumtur, dhe kjo është më rëndësi. Lorik, sot në shtëpi, si zhvillohet dita jote? Le të themi një ditë tipike. Si është mëngjezi? Ta nisim nga mëngjezi, se mëngjezim zakonisht qohemi ne gjithë bashk. Djali është në dhomën e tij, që kur ka hyrë vitin e dytë ka pas dhomën e tij. Ai qohet në mëngjez, qohet para neve. Asnjëherë nuk na lën me flejt. Ne kemi edhe një dado që na ndihmon, që është me neve. Kur është shumë herët para orës, mund të them orës 7:30 mundohet që ta mbanja gjysore. Luanin e vogël. Kur vjen ora 8 pa i qerek 8, vjen hap derën bërtet futët në krevat dhe na zgjon. Që është zgjimi më fantastik, si për çdo prind. Dhe pastaj mëngjesi. Mëngjesin. E gatuan nusja apo është gati? Zakonisht mirët nusja me pjesën e ushqimit. Ma tregoj mëngjesin tipik, çfar konsumon? Me fruta është e domosdoshme. Pas frutës një biskot të thekur, do të thon bukë të thekur me pak marmelatë, një lëng portokalli të freskët ose një çaj ose një kafe. Mëngjes italian duket pak a shumë. Mëngjes italian ose kur kam në aktivitet që du me ikë me bu aktivitet, mundohem me të hangër pak edhe këto cereali që janë në jogurt që të ketë pashtë ma shumë energji. Dhe fillon. Zakonisht na e ndajmë mëngjezin të kesh dhe fruta dhe karbohidrate, drekën të kesh perime që cilët janë gjithmonë pranishëm, pak protein, pak karbohidrate dhe në darkë mundohem që t'i heqi komplet karbohidratet, të ri me perime dhe me pak protein. Karbohidratet në darkë, me qenë se nuk i djeg mo, nuk kanë nimuar që të mbash stabën. I la nenët? Jo. Ja? Jo, sepse jam shumë i lastuar nusja edhe kam edhe dadon e cila i lan enët. Por ama gatuan? Pak. Pak? Çfarë gatuan? Do gatuja një peshk, një levrek në furrë. Shumë e thjesht nuk është, shumë e mirë. Po, thjesht duhet të dish kohën. Doja bëja një salcë shumë të thjesht me vaj ulliri, me pak hudhër, me pak limon, të cilët doja shoqëroja edhe me erza, levrekun. Anash do bëja do asparagji të thjeshta me pak oriz të thjesht barë dhe do e shoqëroja kështu. Të jemi disë Italisë dhe Shqipërisë. Kalove një kohë të gjatë ama në Shqipëri? Dy vitet e parë kanë qenë me vajtë i ardhje, tani që nga gushti jemi më stabil në Shqipëri. Në Kosovë po shkoj shpesh, kom familjen aty, po mundohem edhe ta kthej pak këtë kohën e Kosovës, e cila më ka munguar gjithë këto vite. Dhe tani po thuaj se çdo dy javë jam atje. Ndërkohë Monika dhe djali si e kanë përjetuar faktin që janë kthyer dhe kanë qëndruar kaq gjatë në Shqipëri? Nusja ka marrë me shumë dëshirë, ajo ka ardhur disa herë, por faktin që kemi pasur miq para se të vim, kemi gjetur miq, kemi lidhur marrëdhënie miqësore, kemi shoqëni jo vetëm për Monikën, por edhe për djalin. Kemi mundësinë që të kemi një vend të mrekullueshëm i cili na mban dhe kohën e mirë, mund të kemi aktivitete, ushqimi mirë, të merr më të mirën e kohës absolutisht. Ka pasion e djali? Makinat. Makinat dhe ai. Kam është i çmendur me makinat. Njeh markën e makinës, njeh modelet, ka qef avionet, vetëm na pyet kur do ikim dikun për ta marrë avionin. E don shumë topin. E përzin mes këmbës edhe dorës. Unë sinqerisht do e shtyje që të mirët me sportin. Cili do i pëlqej ma shumë, por duhet që sporti të jetë një pjesë
e rëndësishme e jetës së tij. Nëse do vendoste të bëhej futbollist, naja do i ndihmojmë me çdo drejtim që ajo merr. Pra djali mund të bëhet pilot, mund të bëhet piktor, mund të bëhet arkitekt, sigurisht mund të bëhet edhe futbollist. Absolutisht. Ndërkohë që djali momentalisht është në Shqipëri, po flet anglisht, po flet shqip, por i ati flet dhe ai vetë shumë gjuhë. Sa gjuhë flet Lorik? Frëngjisht po. Nga ato që flas mirë, edhe anglisht, frëngjisht, italisht dhe shqip. Po gjuhët që i konsumon deri diku? Gjermanishtën jam shumë okay, serbokroatishtën, pak turqishtën sa e kam mësuar, por një bazë të vogël që mos t'jep komplet i humbur e kom. Spanishtën e kuptoj pothuajse komplet. Ti ke pas që në zanafillën tënde ishe ndoshta ndër futbollistët e Romës që vishej më bukur. Dëgjoj. Sot çfarë marrëdhënie ke me veshjen e stilit? Do të më qenë shumë i sinqert. 90% e kohës që kam kaluar gjithmonë dhe vazhdoj të kaloj në rrimë tuta. Por nusja ka ndikuar jashtëzakonisht në mënyrë pozitive edhe cilësore në mënyrën se si vishëm. Sidomos prej që jemi kohës që jemi bashkë. Dhe pa tjetër, dhije që së mund të krasojmë italiant me çdo një shije dhe një vendit tjetër. Ke pas një jetë dhe ke një jetë jashtëzakonisht të angazhuar, të mbushur plot e për plot, sa që është bërë dhe një dokumentar për jetën tënde. Më treko pak për projektin. Projekti ka pat lindë po thuaj se 6 muaj pasi që e kom lënë futbollin. Se kisha absolutisht në plan. Qoftë një libër, qoftë asgjë, se kisha absolutisht në plan. Tash okay, pse jo? Pse jo, se ndoshta për të bërë diçka jo ndoshta në mënyrë më cilësore, por në mënyrën e duhur duhet ta kapësh dhe momentin. Dhe momenti është sa është akoma e nxehtë. Se edhe kujtimet, edhe njerëz i shprehin emocionet, dhe ti vetë i shprehin emocionet kur i ke të freskëta. Nuk arrit njeriu ti tregon të gjitha, por në fund kam qenë shumë i kënaqur që kam thonë po, sepse është diçka që mund ta mbash dhe mund ta tregosh në të ardhmen. Lorik, na ke dhënë gjithmonë dhe vazhdon të na japësh shumë emocione. Unë të falenderoj shumë vërtet për këtë bisedë, të sinqertë dhe konfidenciale që bëre me ne dhe me miqtan. Të lë të vazhdosh emisionin. Shumë faleminderit. Po se do vinë ekipi tani, do vjen Eva dhe ekipi dhe do të jemi gati. Mirupafshim. Mirupafshim.